Çfarë ndodhi me stresin i kërkoi falje familjes time që për fat të keq, stresi duket se është përfshirë sërisht në sheret virtuale, ku ka shpërthyer në tshara kundrejt personave që duket se kanë ofenduar reperin. Për disa ditë rresht, reperi shihet të ketë bërë disa gabime tashpra në rrjetet sociale, duke përdorur një fjalor jo të përshtatshëm. Nuk është ende e qartë se për çfarë ka nisur e gjithë kjo luftë virtuale, por duket se e gjithë situata e ka mërzitur së tepërmi stresin. Përmes një postimi të bërë nëpërmjet rrjeteve sociale mbrëmjen e kaluar në profilin e tij të Instagramit, stresi ka kërkuar ndjes familjes së tij për fjalorin e përdorur. I kërkoi falje familjes time që për fat keq janë bërë pjesë e disa sharjeve shumë të neveritshme. E vetmja gjë që për të cilën ja vlen të luftosh sot është familja. Familja do të jetë gjithmonë arsyeja pse unë jetoj. Pas ndjesës së kërkuar, stresi drejtohet sërish personit që e ka mërzitur kaq shumë, duke shtuar: Timore Karkalaç, njeriu më i uryer në Shqipëri, më thuaj ku je dhe të premtoj që do të vi të të takoj. Le t'i lëm familjet jashtë, si burrat, veç unë dhe ti.